zbulohet një bazë e madhe armatimesh në mes të qytetit të Vlorës, në lagjen 10 Korriku. Këto janë pamjet brenda depos që në dukje ishte përshtatur si një dyqan, e ndërsa brenda saj janë zbuluar kalashnikov, mina me telekomandë, pistoleta, granata e armatime të tjera. Ekspertët e kriminalistikës kanë zbarkuar në vendngjarje dhe shihen duke mbajtur në duar armët që do t'i nënshtrohen verifikimeve. Pamjet e siguruara nga Vizion Plus tregojnë se janë sekuestruar edhe targa makinash. Dyshimet paraprake janë ato të përdorimit të armëve dhe të municionit luftarak në ngjarje kriminale të mundshme, por kjo pistë mbetet të provohet nga prokuroria. Ndërkaq, në pranga ka përfunduar një person, emri i të cilit nuk është bërë ende publik nga policia.